السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. इन आयत का तर्जुमा ये है कि हम Përkthimi I këtyre ajeteve është Zoti thot, ne patjetër që do t'ju sprovojmë duke ju përballur me pak frikë, me pak uri, me pak humbje të pasurisë, të njerëzve e të vjelave. Jepu lajm të gëzueshëm të dëruarve, të cilët kur I godet në një fatkeqësi thonë, sigurisht jemi të Allahut dhe tek Ai do të kthehemi. Në këto ajete janë përmendur vlerat e besimtarve, të cilat ata I tregojnë gjatë vështirësive dhe gjatë shqetësimeve, gjatë humbjeve. Allahu I Madhrishëm thot që besimtari I vërtet provohet atëherë kur ai tregon këto vlera. Besimtari sprovohet herë individualisht dhe herë me gjithë xhamatin e tij. Por besimtari vërtet në çdo lloj humbjeje, në çdo lloj vështirësie, kërkon pëlqimin e Allahut, edhe ja del mban asaj vështirësie dhe kështu duhet të ndodhë. Duke hedhur dritë mbi këtë temë, Mesiu I premtuar alayhi salatu wassalam në shkrimet e tij, në thënjet e tij, ka folur shumë, ka treguar në mënyra të ndryshme. Sot do të paraqes 2 ose 3 citate në lidhje me këtë, pra citatet e Mesiut të premtuar alayhi salam. Mesiu premtuar alayhi salam duke sqaruar këto ajete në një vend thot, vështirësit nuk duhet I pandeni si të këqija, madje ai që I pande si të këqija nuk është besimtar. Allahu I Madhrishëm thot, ne patjetër që do t'ju sprovojmë duke ju përballur me pak frikë, me pak uri, me pak humbje të pasurisë, të njerëzve, të vjelave, jepu lajm të gëzueshëm të duruarve, të cilët kur I godet në një fatkeqësi thonë, sigurisht jemi të Allahut dhe tek Ai do të kthehemi. Mesiu premtuar Islam vijon
kjo vështirësi kur u vjen profetëve u sjell bekim, ndërsa e njëjta gjë kur i godet të ligjt i shkatron. Gjatë vështirësisë ata duhet të thonë, besimtarët duhet të thonë, ne jemi të Zotit dhe tek ai duhet të kthehemi. Edhe duhet të kërkojnë pëlqimin e Zotit. Mesihun te selam vion që besimtari, jeta e besimtarit ka dy pjesë. Kur ai bën në një vepër të mirë shpërblehet, por kur ai duron, durimi i tij sjell pafundësisht, shpërblim të pafundëm. Zoti i Madhrishëm thotë që pikërisht të drurit janë ata që e kuptuan Zotin. Zoti, siç u thash, ndan jetën e tyre në dy pjesë. Pra, të atyre njerëzve që kuptojnë durimin. Së pari, kur ata i luten Zotit, Zoti u pranon lutjen, sepse thot, më thërrisni mua, unë do t'ju përgjigjem. Edhe thot, unë i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Dhe së dyti, pjesa e dytë e jetës së tyre është ajo kur Zoti i Madhrishëm nuk u pranon lutjen për shkak të ndonjë caktimi, për shkak të ndonjë pëlqimi të vet. Atëherë besimtari e ul kokën para pëlqimit të Zotit. Kështu që marrëdhënia e Allahut me besimtarin është ajo e miqve, pra e dy miqve. Herë ai ja pranon kërkesën besimtarit, edhe herë besimtarit i thot që ta pranojë fjalën e tij. Edhe pra kur e pranon thot më thërrisni mua, unë do t'i përgjigjem. Kur dëshiron që besimtari të pranojë fjalën e tij, atëherë është pikërisht ky ajet ku thotë që ne patjetër do t'i sprovojmë me pak frikë, pak uri e deri në fund. Besimtari nuk duhet të marrë një anë, por duhet të mendojë të dyja anët. Besimtarët nuk duhet të pikëllohen, ata duhet të shikojnë se ata nuk janë më të mëdhenj se sa profetët. Kur besimtari vihet në vështirësi, një burim dashurie del nga zemra e tij. Dhe çdo herë kur e godet në një vështirësi, atëherë ai e përjeton me një kënaqësi të jashtëzakonshme. Besimtarët e Zotit nuk pësojnë nga mëkatet, por nga mëkatet pësojnë vetëm ata që nuk besojnë në Zot. Besimtarët tregojnë vlerat e tyre gjatë vështirësive. Kështu që shikoni pra profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ai kaloi nga vështirësitë më të ndryshme. Edhe pikërisht për këtë arsye dolën në pa vlerat e tij, moralet e tij nga më të ndryshme. Po të mos ndoshte kjo, ne nuk mund të përmendim sot virtytet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, besimtari duhet të bëjë pendesën e vërtet, edhe pastaj duhet të tregohet i duruar, edhe atëherë ai fiton frytat e pendesës. A keni vënë le kopshtarin kur ai mbjell një fidan edhe vadit atë, se si pastaj pret frutin e atij fidanit? E njëjta gjë ndodh me besimin e besimtarit. Besimi është një fidan, edhe ai vaditet nga veprat e besimtarit. Nëse besimi nuk shoqërohet nga veprat, ai do të mbetet si një fidan i pavaditur, edhe përfundimisht do të vyshket edhe do të shkatërrohet. Në një vend tjetër, Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë, duke qenë besimtar, mos i pandeni vështirësit si të këqija. Ato i pandej si të këqija vetëm ata që nuk janë besimtar të përsosur. Zoti i Madhrishëm thot, ne patjetër që do t'ju sprovojmë duke ju përballur me pak frikë, me pak uri, me pak humbje të pasurisë, të njerëzve e të vjelave.
jepu lajm të gëzueshëm të dëruarve, të cilët kur i godet në një fatkeqësi thonë sigurisht jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Pra i citoi Mesiu premtuar Islam këto ajete, edhe duke dhënë përkthimin ai shpjegon se Zoti thotë që jepu lajm të gëzueshëm besimtarve. Çfarë do të thotë që për besimtarët dyert e mëshirës janë të hapura kur ata janë të duruar. Ata besimtarët e vërtet e dinë që të gjitha gjërat vijnë prej Zotit, edhe përfundimisht edhe ata tek ai do të kthehen. Pra ata nuk i bren zemrën, asnjë vështirësi nuk e bren zemrën e tyre. Edhe ata jetojnë në shtëpinë e pëlqimit të Zotit. Dhe durimi sipas Zotit shpërblehet pafundësisht. Disa njerëz akuzojnë Zotin se ai nuk ua pranon lutjet, edhe disa pastaj ironizojnë euliat e Zotit duke thënë se ajo lutje e caktuar e tyre nuk është pranuar e tjera. Por ata janë naiv, ata nuk e dinë ligjin e Zotit. Një që e ka përjetuar besimin e di shumë mirë këtë ligj të Zotit. Allahu i Madhrishëm thot se ai ka paraqitur dy mënyra për pëlqimin e tij. Edhe besimtari nuk duhet të preferojë vetëm njërin prej tyre. Mesiu premtuar Islam thot që ju mos anoni vetëm nga një mënyrë e përcaktuar prej Zotit, sepse në këtë mënyrë ju do ta thyeni ligjen e caktuar prej tij. Në një vend tjetër Mesiu premtuar Islam thot, për zhvillimin e besimtarit, për zhvillimin e njeriu, Zoti ka lënë dy mënyra. Edhe përmes këtyre dy mënyrave ai e fut besimtarin në vështirësi. Mënyra e parë është përfshin ato vështirësi që janë të shariatit, të cilat ku përfshihen namazi, agjërimi, zeqati, haxhi e tjera, ku besimtari kalon përmes këtyre vështirësive. Por ai herë edhe tregohet i ngasët dhe herë bën haresa, herë tregon dembeli, edhe herë parapëlqen për vete lehtësira. Por mënyra e dytë është ajo që vjen prej Zotit, ku ai nuk ka asnjë alternativë tjetër. Se nëse do t'i jepni një njeriu një kamxhik dhe t'i thoni atij që të ra veten e tij, patjetër që dashuria ndaj trupit të vet do ta pengojë atë. Kush mund të fusë veten në vështirësi? Prandaj Zoti ka lënë edhe mënyrën tjetër të futjes në vështirësi, e cila vjen prej Zotit, për të cilën Allahu thotë që ne do t'ju sprovojmë patjetër duke ju përballur me pak frikë, e pak uri, me pak humbje të pasurisë, edhe kështu vazhdon ajeti deri në fund. Keni vënë re bujkun që me çfarë vështirësie lëvron tokën dhe e nivelizon atë, edhe pastaj mbjell fara, edhe me shumë vështirësi e vadit. Edhe pastaj kur arat bëhen gati pas kaq shumë fazave, vepron në një urtësi e fshet e Zotit, edhe vjen një rebesh ose vjen thatësir, edhe kështu arat shkatrohen. Kështu që kjo është një shembull që tregon vështirësitë që vijnë nga caktimi i Zotit. Edhe këtu kjo është pikërisht pjesa e dytë e vështirësive. Dhe besimtari zhvillohet pikërisht në këtë pjesën e dytë. Edhe sepse këtu pikërisht ai tregon pëlqimin e Zotit. Dhe kjo është edhe vetia e Islamit që i jep këto mësimet duke i shpërndarë në të dyja pjesët e vështirësive. Pra, Hazuri thot që ne gjithmonë duhet të dimë se asnjëherë nuk duhet të brengosemi nga humbjet apo nga vështirësitë përmes të cilave ne kalojmë, ose nga
përqeshjet e kundërshtarëve, të cilat na përqeshin kur na shikojnë se kemi në një humbje, ne nuk duhet të brengosemi. Ne nuk duhet të shqetësohemi as nga akuza e të tjerëve kundërshtarëve që thonë se nëse Zoti është me ju, përse ju erdhi kjo humbje. Citatet që kemi dëgjuar, pra citatet e Mesihut ibn Islam që kemi dëgjuar, unë dua të nxjerr disa pika edhe që ju tregoj për para juve. Ai tha se gjithmonë mbani mend që vështirësitë, gjëmat u vinë edhe profetëve të Zotit të Madhrishëm dhe xhamateve të tyre, të cilët, pra njerëzve, besimtarëve të tyre që ndjekin siç duhet mësimin e tyre. Dhe Zoti kur i vë në vështirësi këta njerëz, nuk i fut për shkak që dëshiron t'i dëmtojë ata ose dëshiron t'i ndëshkojë ata, jo, por për t'u dhënë akoma më shumë bekime. Kurse të njëjtat vështirësi kur vinë njerëzve që janë kundër profetëve të Zotit, pra kundërshtarëve të Zotit ose të ligjeve, ato i shkatrojnë ata. Dhe Mesihu ibn Islam gjithashtu ka thënë që ata që durojnë gjatë këtyre vështirësive fitojnë shpërblim të pafundëm. Edhe tha, besimtari duhet të kuptojë edhe durimin, se çfarë do të thotë durimi? Durimi nuk do të thotë që të mos shprehesh keqardhje për një humbje të caktuar. Mund të shprehesh keqardhje, por nuk duhet të brengosesh, nuk duhet të hutohesh, edhe nuk duhet të dëshpërohesh aq shumë sa që të mos veprosh. Edhe pra deri në një farë mënyrë mund të shprehesh keqardhje për një humbje të caktuar, por më pas me një kuraje të re, me një guxim të ri, duhet të hedhësh hapin tjetër për drejt përparimeve. Pastaj besimtari gjithashtu duhet të mbajë mend që pikërisht ai që duron e kupton thelbin e lutjes, realitetin e lutjes. Nga njëherë Zoti me njëherë ja pranon lutjen besimtarit, por nga njëherë për shkak të ndonjë urtësie që ai e di, nuk ja pranon me njëherë. Por besimtari e ka për detyrë që në çdo rrethon të tregohet i duruar edhe të zgjedh pëlqimin e Allahut edhe të mos ankohet. E kur ai do të tregojë një durim të tillë, atëherë Zoti i Madhrishëm thotë se besimtarët të tillë do ta bekojë pafund. Edhe Mesihu ibn Islam tha se pikërisht besimtarët të tillë kur kalojnë përmes vështirësive, ata jo vetëm që nuk brengosen, por ndjejnë kënaqësi të veçanta. Edhe larpamësia e tyre u tregon se për te këtyre vështirësive gjenden bekime të mëdha. Pra Mesihu ibn Islam tha se besimtarët kur kalojnë përmes vështirësive nuk kalojnë për shkak të mëkateve të tyre, por për shkak se ato vijnë si një sprovë dhe kjo sprovë pikërisht nxjerr në pa vlerat e tyre që ata gjithnjë janë në përputhje me pëlqimin e Zotit. Ai thot, Mesihu ibn Islam thot që një më e dashur për profetin për Zotin e Madhrishëm kush ka qenë? Pikërisht profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por edhe ai u fut, madje më shumë se sa dikush tjetër, u fut në vështirësi edhe në probleme, edhe individuale, por edhe të xhamatit të besimtarëve. Por aq shumë i duruar ai ka treguar, ai është treguar saqë ne nuk gjejmë dot shembullin. Dhe pikërisht kjo gjë vuri në dukje vlerat e tij, edhe na tha Zoti që ta ndjekim modelin e tij. Mesihu premtuar selam na troqi vëmendjen edhe për pendesën e vërtet që thot Kurani famlart,
Sepse edhe kjo ju sjell përparime dhe ju mundson që ju t'ia kaloni, t'ia dilni vështirësive. Prandaj detyra e besimtarit është që ai bashkë me veprat e tij të pendohet. Domethënë, çdo herë kur e godet në një vështirësi ose në një sprov, ai duhet të përulet para Zotit, edhe duhet të pranojë fajin e vet, dobësitë e veta. Edhe pastaj të veprojë mirë, të bëjë vepra të mira, edhe të përmirësojë veten e tij. Edhe këtë mision vazhdimisht ta bëjë. Mesiu Premtull Islam thot, ashtu siç një kopshtar mbjell një fidan e kujdeset për të vadit atë edhe shikon zhvillimin e tij të gradual, në të njëjtën mënyrë edhe besimtari e vadit besimin e tij përmes veprave. Nëse do të bëni, Mesiu Premtull Islam tha, nëse do të veproni kështu, atëherë ju do të shikoni përparime. Dhe gjithashtu tha se mos u fiksoni nga fjalët e të tjerëve, e njerëzve të tjerë, sepse ata nuk kanë nguruar as të akuzojnë profetët. Ata ose euliat e Zotit, ata kanë thënë se filan lutja e filan auliai pse nuk u pranua. Ata nuk e din ligjin e Zotit. Ndërsa besimtari e di shumë mirë ligjin e tij. Besimtari e di shumë mirë që Zoti nganjëherë e pranon dëshirën e besimtarit, por herë besimtarit i thot se që t'ia pranojë dëshirën. Mesiu Premtull Islam na këshilloi që ne të bëhemi pikërisht besimtarë të tillë të cilët nuk e thyen ligjin e Zotit. Kjo ngjarje që ndodhi këtu pra Raziar këtu në Baitul Futu, një Ahmedian më ka thënë se një mik i tij jo Ahmedian i thoshte se po t'ju dëgjonte kaq shumë lutje juve, Zoti, pse ju ka ardhur kjo humbje? Ai sigurisht i është përgjigjur. Ka dhënë argument se edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka kaluar përmes vështirësive. Megjithatë, këto janë akuzat e akuzuesve. Ata nuk dinë ligjin e Zotit. Mesiu Premtull Islam na thotë se ju nuk duhet ta thyeni ligjin e Zotit. Ai gjithashtu tha që vështirësitë dhe shqetësimet vazhdimisht u vijnë besimtarëve. Dhe ata duhet të tregojnë, ata duhet të kalojnë ato përmes durimit dhe përmes lutjes. Edhe atëherë do të thithin më shumë bekime. Ata duhet të jenë të tillë që kur i godet në një vështirësi duhet të thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pra ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Edhe pikërisht kjo do t'ua sjell gëzime dhe bekime. Mesiu Premtull Islam gjithashtu tha që ajo që thot Zoti që besimtarët kur kalojnë përmes vështirësive thonë inna lillahi, do të thënë jemi të Allahut, kjo tregon që ata janë të vetëdijshëm se këto vështirësi nuk na kanë ardhur që Zoti dëshiron të na shkatërrojë. Jo, por ata dinë se ne jemi të Zotit. Dhe prandaj ata presin bekimet e tjera që do të vinë pas këtyre vështirësive. Dhe detyra e tyre fillon pikërisht atëherë që ata të lutën Zotit që të mos dalë një pengesë për bekimet e ardhshme që do të vinë pas këtyre vështirësive. Dhe ata i lutën Allahut duke qenë të duruar dhe duke bërë vepra të mira. Dhe i lutën, o Zot, na bëj të duruar, na mundsoj që ne të përmirësojmë veprat tona dhe na bëj gjithmonë që ne të jemi të përulur para Teje. Kur do ta krijojmë këtë gjendje, atëherë zhvillimet, përparimet do të jenë pjesë e këtij xhamati inshallah taala, edhe më shumë se sa përpara. Armiqësia e armikut edhe përbuzja e tyre nuk do të na dëmtojë asnjë fije floku, nëse ne do të kemi lidhje të fortë me Zotin e Madhrishëm. Ditët e fundit në këtë objekt, siç ju thash më parë, në
dy sallat që janë ngjitur me pjesën e xhamisë kishte rënë zjarr, edhe i cili kishte shkaktuar humbje të madhe. Zjarri ka qenë i llahtarshëm. Kanalet të ndryshme televizive, media dhanë lajmet, disa të vërosur kanë treguar edhe inatin e tyre, vërin e tyre, madje gëzimin e tyre. Një shembull ju kam dhënë më parë, madje ata nuk thonë se po ju do xhamia ahmedianëve, sepse nuk na quajnë fare musliman, ata thonë se faltoria e ahmedianëve në faltorin e ahmedianëve ka rënë zjarr. Mirë po, fillimisht ata u gëzuan, por më pas treguan edhe pikullimin, shqetësimin e tyre që përse nuk u dogj pjesa e xhamisë. Edhe treguan se vetëm 2 sallat janë djegur, edhe nuk u dogj xhamia. Kjo është gjendja e një pjese të muslimanëve. Sigurisht të gjithë nuk janë njësoj. Disa musliman nga disa zona na kanë dërguar edhe mesazhe ngushëllimi. Një grup muslimanësh na dërgoi mesazh ngushëllimi dhe na tha se edhe xhamia e tyre ishte djegur, edhe për disa muaj ka qenë e mbyllur, edhe vetëm tani ishte e hapur. Disa anglez të paditur treguan mllëfin e tyre, duke thënë se ja kështu të ndodh me muslimanët. Por komshin tanë, fëqinjët tanë, të cilët e njohin mirë xhamatin, dhanë përgjigjen këtyre njerëzve, duke thënë se duhet të kenë turp ata, sepse ky xhamat, ata vetë treguan se ky xhamat është ai që tregon mësimet e vërteta të islamit. Dhe pikërisht këtë gjë kanalet e ndryshme në të gjithë botën dhanë në lajmet e tyre. Media dha lajmin se xhamia më e madhe e Evropës u përfshi në zjarr, në fllakat, dhe kështu kjo pastaj shkaktoi njohjen e xhamatit. Njerëzit pyeten se kush është ky xhamat, kush e kanë këtë xhami, e kështu pra kjo humbje sigurisht na shkaktoi keqardhje, por edhe ne treguam durimin, edhe tham inna lillahi, pra ne jemi të Zotit. Por Zoti i Madhërisëm edhe me këtë humbje na mundsoi një njohje të gjerë, duke ngritur disa njerëz të cilët folën për krah nesh. Cili ishte shkaku i zjarrit, këtë do ta tregoj policia, ende nuk e kanë zbardhur. Por më e mundshmja është kjo që kuzhina mori flak, edhe ngjitur në kuzhinën ka qenë një magazin që ka pasur edhe materiale plastike dhe të cilat morën flak shumë shpejt, edhe tavani, druri që kishte në tavan e përhapi zjarrin akoma më shumë, edhe më pas, siç mendohet, që kanalizimi i kondicionerit ishte ai që e përhapi zjarrin edhe në pjesën tjetër të sallës. Sido që të jetë, organizatorët e xhamisë duhet të mendojnë se duhet të gjejnë gabimet e tyre. Ata duhet i kërkojnë faljesh Allahut, edhe duhet i kërkojnë shumë. Siç ishte zjarri, mund të shkaktonte humbje kolosale, edhe zjarfikset na thanë se ju keni shpëtuar, zjarri ka qenë me mira grad, edhe një zjarr i tillë zorse shuhet, edhe kur ndizet shkatërron çdo gjë. Por alhamdulillah në krahasim me zjarrin siç ka qenë, humbja ka qenë e vogël. Po ju thosha se si Zoti i Madhërisëm e ndihmon xhamatin, edhe në këtë rast e ngren disa njerëz të cilët flasin për krah xhamatit. Kështu një gazetar kishte ardhur edhe jashtë atje rrugës, po merrte në intervistë sekretarin ton të botimeve, dhe pyeste
sepse ata kërkonin lajme të nxehta, në vend që të pyeste për zjarrin, e kërkon pyeste se çfarë marrëdhënie keni me fqinjet. Edhe pikrisht gjatë kësaj kohe erdhi një zonjë e cila është fqinje jona në makinë, edhe zbriti, dhe kur e dëgjoi këtë pyetje, me njëherë doli përpara dhe tha se unë jam fqinje e këtyre njerëzve, dhe këta janë njerëz të jashtëzakonshëm, edhe tregoi gjithçka që dinte rreth xhamatit. Pastaj erdhen edhe përfaqësuesit e kishës, edhe treguan dashamirësinë e tyre, por duke dëgjuar atë zonjë angleze që është fqinje jona, gazetari në fjalë tha se unë e mora përgjigjen, edhe në vend që të merrte në intervistë sekretarin e xhamatit, ai e mori në intervistë pikërisht zonjën. Pra, këta janë njerëz të drejtë, edhe përballë tyre ekzistojnë edhe muslimanë të tillë, të cilët kur ky objekt mori flak, ata u gëzuan edhe thoshin subhanallah, subhanallah. Mirë, ju thoni subhanallah për ta përqeshur xhamatin e Allahut, edhe për ta tërhequr zemrimin e Allahut. Por ne së shpejti, inshallah taala, do të ndërtojmë këtë pjesë më të bukur, dhe në kuptimin e vërtet të fjalës do të themi subhanallah, edhe më pas do të themi edhe mashallah. Siç u thash, kjo është praktika e Allahut që ai sprovon robërit e tij. Edhe ju thash që ende nuk dihet se ka qenë në një intrig e armikut apo në një shkak tjetër, por çfarëdo që të jetë, kjo nuk mund të pengojë përparimin e xhamatit. Ama organizatorët duhet të reflektojnë edhe të jenë vigjilent. Ju kisha thënë edhe në hutbën e Bajramit që xhamatet e Zotit përballen me zjarre të tilla, edhe me zjarrin që ndizet nga kundërshtarët e profetëve edhe të ndjekësve të tyre. Por ato nuk shkaktojnë shumë humbje, një humbje të vogël, edhe profetët dhe ndjekësit e tyre i durojnë ato humbje, edhe më pas Zoti do t'i bekon akoma më shumë, edhe u jep lajme të gëzueshme. Ky zjarr nuk ishte ndezur që në kohën e Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Por ne shohim se si xhamati vijon të përparojë. Një zjarr është fizik, është i jashtëm, është i dukshëm, por ka një zjarr tjetër i cili ndizet në zemrën e njeriu që quhet zjarri i zilis. Ky zjarr që ishte i jashtëm dhe që na dogji një pjesë të këtij objekti, dhe siç u thash, këtë humbje inshallah taala kjo humbje do të kompensohet inshallah taala, dhe ne inshallah taala do të marrim pjesën e gëzimeve që do të vinë prej Zotit. Edhe durimi dhe lutjet tona inshallah taala do të na çojnë në hijen e mëshirshme e të freskët të Zotit të Madhërisëm. Por ky zjarr fizik ka shkaktuar edhe ka flakruar edhe zjarrin e zilis, pra zjarrin e brendshëm të zilis në zemrat e armikut. Sepse siç u thash më parë, ata fillimisht u gëzuan, por më pas u bën pikrisht e zjarrit të zilis së tyre, duke thënë se pse xhamia, pjesa e xhamisë së tyre nuk u dogj. Edhe siç u thash, pra pikrisht ky zjarr vijon t'i djeg zemrat e tyre deri më sot, që nga koha e Mesihut të premtuar Islam e deri më sot. Detyra e xhamatit ton është që ne të vijojmë punën tonë. Në fakt, pikrisht në momentet kur kishte rënë ky zjarr në Angli dhe pikrisht në Londër, puna jon vijonte, vazhdonte, punonësit tanë vazhdonin të punonin. Sigurisht, është natyrshme që edhe ata ishin në keqardhje, pra ishin të prekur nga një lloj
keqardhjeje e cila është e natyrshme. Por nuk duhet të brengosemi, nuk duhet të brengoseni dhe nuk duhet të pikëlloheni. Pikërisht atë ditë MTA kishte një emision live, Rahe Huda, pra i cili është një emision live, dhe organizatorët duke parë nga që studiet kurosore e MTA-s gjenden pikërisht në këtë objekt, pra në Baitul Futu, ata kujtuan se nuk mund të realizonin dot emisionin live, sepse nuk mund të shkonin dot deri tek studio, edhe nuk dinin se cila ishte gjendja e atyre studiove. Vendosën që atë ditë do të jepnin jo transmetime drejt për drejta, por një përsëritje të një emisioni të kaluar. Kur unë mora vesh, me njëherë u thash se jo, nuk duhet të ndodhë kështu. Në fakt, ata nuk kanë të drejtë të marrin vendime të tilla. Në raste të tilla ata duhet të më pyesnin me njëherë se çfarë do të bëjmë. Unë thash, hajdini me njëherë në studion e Mesjid Fazlit, pra të xhamisë së Fazlit, edhe atje të realizojnë emisionin live, edhe kështu pastaj vepruan. Edhe gjatë emisionit shumë median nga e gjithë bota merrnin në telefon live edhe pyesnin se cila është gjendja. Edhe xhamati i qetësoi ata. MTA nëse nuk do të realizonte këtë emision, do të përhapte panik edhe në të gjithë botën tek ahmedianët, edhe do të jepte një mesazh edhe kundërshtarëve që këtyre u është shkatruar çdo gjë që nuk ndodhi. Pastaj ahmedianët gjithnjë duhet të kenë parasysh se gjatë rasteve të tilla ata duhet të kujdesen për përgjegjësitë e tyre, duhet të shikojnë punët e tyre. Sigurisht, siç u thash, keqardhje është në vendin e vet. Mirë po, nuk duhet të humbasim durimin, nuk duhet të tregohemi të luhatshëm në këtë gjendje, në këtë rrethana. Dhe pjesën tjetër duhet ta lëmë Zotit të lartësuar. Mir Mehmud Ahmed Sahibi ishte këtu gjatë atyre ditëve, edhe ai tregoi se gjatë kohës kur u nda India dhe Pakistani dhe xhamati kishte një sfidë shumë të madhe që atë të ndërtimit të një qyteti të ri në një vend krejtësisht të shkret, dhe në atë kohë gjendja financiare e xhamatit ka qenë jashtëzakonisht e dobët. Pra kishte një sfidë shumë të madhe atë të ndërtimit të një qyteti të ri në një vend krejtësisht të shkret, dhe në atë kohë kur u ndërtua Xhamia Mubarak, u përhapën zëra që tavani i xhamisë ka dalë i dobët, materiali që u përdor nuk është i mirë, nuk ishte i mirë, dhe kalifi i dytë i Mesihut Premtues Islam në atë kohë erdhi, hyri brenda xhamisë dhe tha se po përhapen zëra që ky tavan do të bjerë. Nëse është vërtet që tavani është i dobët edhe materiali që është përdorur nuk është i mirë edhe mund të bjerë tavani, atëherë derisa kemi planuar sprova të tjera, do të pranojmë edhe këtë sprovë. Dhe do të ndërtojmë edhe një herë xhamin. Vetëm ata që kanë jetuar atë kohë mund të imagjinojnë se çfarë gjendje të brisht ka pasur xhamati nga ana financiare. Dhe për shkak të ndarjes së Indisë të Pakistanit edhe të trazirave, xhamati ka pasur sprova shumë të mëdha. Por gjendja aktuale, gjendja e tanishme e xhamatit është shumë ndryshe. Pra, sidoqoftë, nuk ka nevojë për asnjë lloj brengosjeje. Dhe nëse kjo që ndodhi ka qenë një sprov, ne duhet të zotohemi që t'ia dalim kësaj sprove edhe t'i kërkojmë Zotit që të mbetemi të porulur para tij dhe atij t'i kërkojmë ndihmë. Allahu ka bekuar shumë edhe nga financiare këtë xhamat, edhe inshallah këtë humbje do ta kompensojmë. Kjo është shkaktuar daq nga pakujdesia jonë, daq nga mosaktësia jonë, daq nga aksidenti, sido që të jetë.
Inshallah, me bekimin e Zotit të Madhërisëm, ne do ta kthejmë këtë në një pjesë akoma më të bukur. Ha për ha, unë nuk kam nevojë që të bëj në një thirrje për kontribut të veçantë, por antarët e xhamatit pa thënë nga unë kanë filluar të më dërgojnë shuma parash, sidomos fëmijët. Më kanë dërguar arka kursimi që kanë grumbulluar, që kanë mbledhur para prej vitesh. Arkat e kursimit më kanë dërguar për ta rinovuar këtë pjesë. Një vajzë 6 apo 7 vjeçe i tha babait të vet që u dëgj ajo pjesë ku ajo me gjithë prindërit shkonin dhe kënaqeshin, hanin buk, loznin dhe edhe duke thënë këtë fjalë, ajo shkoi në dhomë dhe solli arkën e kursimit të vet edhe të gjithën i adhuroi xhamatit. Pra, kur një popull edhe fëmijët i ka kaq vullnet hekurt, a ka njëri në botë që mund ta bëjë të dëshpërohet? Këto humbje të vogla çfarë mund t'i bëjnë xhamatit, një xhamati të tillë? Pastaj edhe fqinjët po tregojnë dashamirësinë e tyre. Amir Sahibi më ka thënë se drejtori i shkollës që kemi këtu pranë dërgoi mesazh që se nxënësit kanë filluar të mbledhin parat edhe për të na ndihmuar. Këto vlerat janë për t'u admiruar. Ne i pranojmë apo nuk i pranojmë është tjetër gjë, por pra ndihmën e tyre e pranojmë apo nuk e pranojmë është tjetër gjë, por veprimi i tyre është për t'u admiruar. Siç u thash, zjarri ka qenë i lahtarshëm edhe kaq i nxehtë sa që edhe korniza hekuri që ishin shumë të trasha u deformuan, u përthyen sikur të ishin prej kashte apo prej druri. Megjithatë, shumë nga zyrat shpëtuan, zyra e vasiatit, zyra e jurisprudencës, pastaj edhe zyrat e MTA-s, thuajse të gjitha shpëtuan. Madje sot aty vijojnë punët në rregullisht. Arkiva, biblioteka e MTA-s u dogj pak, por edhe pjesa që u dogj, pra nga arkiva, alhamdulillah, ne e kemi rezervë, ne e kemi një arkiv tjetër. Në fakt, zjarri kur u përhap dhe kur ju afrua studiove të MTA-s, atëherë unë fillova të shqetësohesha dhe pikërisht atëherë filloi edhe lutja e vërtet, sepse pikërisht nëse do të prekte zjarri ato studio do të thoshte që menjëherë do të kalonte në pjesën e xhamisë. Ato video që kemi humbur, për mendimin tim nuk ka ndonjë humbje të madhe, sepse ne kemi në një arkiv tjetër, pra pjesët kryesore, të cilat përbëjnë nga udhëtimet e mia edhe udhëtimet e kalifëve. Pra, pjesët e zyrat e MTS u shpëtuan, kjo është një mrekulli. Allahu i bëri zjarfiksit që të shuajnë zjarin përpara se të digje pjesa e MTS dhe pjesa e xhamis. Edhe alhamdulillah nuk ka pasur asnjë humbje jete. Një zotëri që punonte në bibliotek, edhe pasi e mbaroi punën, teksa po dilte dhe hapi derën, menjëherë një ortek prej tymi të zi e hyri brenda, pra në atë korridor, edhe ai thotë që gjithandej ishte vetëm tym i zi dhe asgjë nuk shikohe. Dhe ai filloi të kalonte të shkonte drejt daljes, duke prekur murin edhe duke gjetur rrugën e daljes. Mirë po nga tymi dhe asfiksimi, ai gati do të humbte ndjenjat dhe në atë kohë filloi edhe të lutej dhe më tha që i thoshte Zotit që me sipër të Islam ka marrë një shpallje që Zoti i tha që zjarri është shërbëtor i shërbëtorëve të tu.
Kështu i lut Zoti që o Zot, ky zjarr është i shërbëtorëve të Mesihut të Islam, edhe mua më ndihmo sot që të shpëtoj nga ky zjarr. Ai po të binte nga asfiksimi vetëm për pak sekonda, do të shkrumbohe. Kaq keq ishte situata, por alhamdulillah, duke kërkuar pra rrugdaljen, ai doli, erdhi tek dera dhe doli, edhe sa po doli jashtë, ai volli ujë të zi, aq të keq sa që sikur kishte pirë një bojë të zezë. Pra edhe shpëtimi i tij ka qenë një mrekulli. Si që thash, po të qëndronte edhe disa sekonda atje, ai do të shkrumbohe, por alhamdulillah, Allahu i Madhrishëm e shpëtoi. Zilia e ziliqarëve po shtohet dhe do të shtohet, dhe ne duhet të përqendrohemi në lutje. Lutuni Rabbi kullu shay'in khadimuka bi fahfazni wansurni warhamni. Do thënë, o Zoti yim, gjithçka shërbëtorë jota, më mbro, më ndihmo dhe më mëshiro. Një lutje tjetër, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Bëni edhe lutjen tjetër, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Jepna të mirën në këtë botë, të mirën në ahiret dhe shpëtona nga zjarri. Dhe nëse kjo ngjarje ka ndodhur për shkak të dobësisë son, atëherë ne duhet të kërkojmë shumë falje dhe duhet të kërkojmë. Allahu na mundsof që të kryejmë përgjegjësitë tona siç duhet, dhe nëse kjo është nga një sprovë, Allahu na mundsof që t'ia dalim dhe na bëft që ndër ata të dëruar të cilët pastaj marrin lajme të gëzueshme prej Allahut të Madhrishëm. Pas namazit të xumas do të udhëheq disa xhenaze ghaib. Gjenazja e parë është e zotërisë Chaudhry Muhammad Ahmed Saheb Mubashir Dervesh nga Kadiani, i cili ishte i biri i Ulam Ahmed Sahebit, që ishte sahabi Mesihut të Islam. Ai ndroi jetë më 18 shtator në moshën 97 vjeçare në Kadian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte nga Sargodha e Pakistanit. Në vitin 1934 erdhi në Kadian në medresen Ahmedia. Në 43 u regjistrua në ushtri, edhe pas si doli në pension dedikoi jetën e tij. Kalifi i dytë i Mesihut të Islam e porositi të shkonte në Kadian, edhe aty kaloi jetën në dervishlëk, në kuptimin që e kishte dedikuar jetën për ta mbrojtur Kadianin edhe për të qëndruar atje. Ai punoi në zyra të ndryshme të xhamatit në Kadian, sidomos dha shërbime të vyera në kujdesin e tokave të xhamatit. Ka punuar edhe në zyrën e arsimit, edhe në zyrën e tabligut, edhe prej atje pikërisht doli në pension. Ai deri në fund vjeri të shkruante pra të vjersha, pra ishte poet. Ndjenjat e tij me shumë bukur i kthente në poezi. Ishte shumë gazmor, i afrueshëm dhe shumë mikpritës. Ai la pas 2 djem dhe 3 vajza, disa janë në Indi dhe disa Pakistan. Si që thash, ishte shumë mikpritës, kushdo që vinte në Kadian, da që njifte, da që nuk e njifte, kujdese për të. Allahu i ngrit nivelet në xhenet edhe i mundsoft fëmijët e tij të ndjekin, të marrin vlerat e tij të ndjerit pra. Gjenazja e dytë është e Haji Khalid Salim Abbasi Sahibit, i cili ishte nga Siria dhe qëndroi jetë më 27 gusht të këtij viti, kur ju pushuan rajet e zemrës. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ishte një ahmedian shumë i vjetër i Sirisë, dhe shumë ndër ahmedianët shumë të sinqert, pra bën të pjesë. Ai kishte pranuar xhamatin në vitin 1927. Ishte shumë i rregullt në faljen e namazeve, edhe në namazin e tahajjudit. Ishte shumë njëri i përulur. Nga profesioni ishte zdrukstar ose marangoz. I respekton misionarët e xhamatit, i respekton të shumë, edhe shprehte dashuri të veçantë ndaj tyre. Në namazin e xumas ishte shumë i rregullt, edhe pse shtëpinë kishte më së largu se sa një antarët, domethënë shtëpitë që kishin antarët e tjerë, ai prap vinte i pari në xhami edhe kishte shumë qejf të thërriste ezan. Dëgjonte me vëmendje fjalimet edhe hutbet e kalifëve. Deri në fund ai qëndroi besnik ndaj bejtit të tij që bënte me kalifët e xhamatit. Pra ai kishte marrë pjesë edhe në gjallësën e Rabvas, edhe në gjallësën e Anglisë. Gjithë misionarët që qëndruan te ai ose që jetuan pranë tij tregojnë sinqeritetin e tij. Ai në mos gaboj, vetëm vajza e ka planuar xhamatin, fëmijët e tjerë nuk e kanë planuar, edhe për këtë gjithmonë qëndronte i shqetësuar. Allahu ja pranon lutjet edhe fëmijët, i bëft fëmijët e tij që të pranojnë Ahmediatin, Islamin e vërtet. Ngjarja e tij e pranimit të xhamatit ishte e veçantë. Ai teksa po kalonte rrugës pa një hoxh që po polemizonte me një ahmedian, pa me një njeri, ky njeri duke u betuar në emër të Zotit, në emër të profetit, donte t'i thoshte diçka, por hoxha në fjalë vetëm qafir e thëriste. Edhe kjo i bëri përshtypje të ndjerit, edhe tha se si ka mundësi që një njeri flet me kaq sinqeritet, duke në emër të Zotit, në emër të profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe hoxha po i thoshte qafir, edhe e takoi personin, edhe ai person nuk ishte tjetër kush, por ishte një ahmedian, edhe pikrisht kjo hapi rrugën që ai të pastaj të antarësohej në xhamat. Gjenazja e tretë është, më duket se nuk kam sjell të dhënat e tij, edhe nuk po më kujtohet tani emri, por sidoqoftë është e një djali po nga Siria, i cili këto ditë, pra gjatë këtyre trazirave, u martirizua për shkak të një shpërthimit të një bombe aty afër. Allahu ja ngrit nivelet dhe Allahu e rregulloft gjendjen e Sirisë dhe e përmirësoft. Allahu i mundsoft vendet islamike që të i thrasin mendjes dhe të mos vrasin njëri tjetrin dhe të bëhen musliman të vërtet, të ushqejnë mëshirë ndaj njëri tjetrit dhe të pranojnë imamin e kohës. Allahu i bëft ata që të pranojnë imamin e kohës. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا
أشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر